Teleshikues të radio televizionit Syri Blu, ku do që jeni, përshëndetje këtu nga Sallotuni. Në emisionin e të dielës pas dite, kemi të ftuar një personalitet cili vjen nga komuna e Gjilanit, respektivisht nga fshati Zhegër. Mujnë që lam pas ishte në Kosovë, në Shqipëri, dhe gjithë kumunda aty ku flitej Shqip, ishte i pranuar në shumë media. Tash është kthyer prapë këtu në Zvicër, pikërisht në radio televizionin Syri Blu. Bëhet fjalë, shikues të nderuar, për të madhin boksierin Erzen Rustemi. Përshëndetje Erzen dhe mirë se na vjen në Zvicër, pikërisht në vendin tënd ku edhe jeton e këtu je në radio televizionin Syri Blu. Përshëndetje zotri Mosti, përshëndetje gjithë teleshikuese të cilët po na ndjekin përmes televizionit tuaj këtu Syri Blu. Është kënaqësi që sot jam këtu te ju si mysafir dhe ndihem shumë i nderuar. Shumë faleminderit. Do thotë Radio Televizioni Syri Blu është edhe shtëpia juaj këtu. Faleminderit. Erzen, na thuni pak për Zhegrën. Ju keni lindë në Zhegrë dhe keni ardhën në Zvicër. Po, unë kam lindë në Zhegrë, kam lindë me 7 tetor 83. Kam jetuar në Zhegër deri në moshën 10 vjeçare dhe qysh në vitin 93 ju kam bashkangjitë familjes këtu në Zvicër, në Bem të Zvicrës. Dhe... Po këtu keni ardhen sepse me sa jemi të njoftum edhe baba jutë ka qenë më herët këtu në Zvicër, apo? Baba jem ka emigru jashtë vendit qysh para lindjes time dhe unë pasaj në 93-ën ju kam bashkan gjitë familjes dhe jetojmë këtu në Zvicër. Sa antar jeni të familjes, sa vlezër dhe motra? Ne jemi 3 vlezër dhe 1 motër. Jemi të gjithë këtu në Zvicër. Do të të prindja i ka ardhen, vetë ka jetu e këtu më herët, deri sa ka ardhë edhe nana yte? Po, ashtu është. Bëbajim ka emigru në mes në vitëve 70 atëherë jashtë vendit, fillimisht në Austri. Pastaj, nona ime ju ka bashkan gjitë në 86-ën me vlaun e vogël, Shkelzenin, dhe... Po ju tjertë? Unë realisht kam betën në moshën 4 vjeqare, kam betën në thoj za kështu pa dy prind, sepse ata ishin në Zvicër dhe unë ngella të familjarë, të agjallarë të me, të gjyshim dhe nga mosha 4 vjeqare dheri në moshën 10 vjeqare kam qenë mungesën e dy prindëve, kështu mungesën... Të kuptoj. Edhe do të t'ju keni ardhë në vitin 1993? Po, pastaj në 93-ën kur fillu në shpenguljet masive, kështu theme të gjitha familjet që kishin një mundësi të largohen nga vendi, i luan të largohen dhe që bashkan gjitën familjes vjetorën në jashtë vendit. Filluan ato konfliktet që ishin me regjimin e kalum dhe aty se cili mundon të... Nuk ishte, realisht nuk ishte një perspektiv aty në Kosovë dhe ishin detyru shumë një ca njerëzve të largohen. Po, më mërë vendja sepse dhe thot në atë kohë, kur edhe prindet kanë jetu e këtu në Zvicër, kanë qenë kushtet jo edhe aqë të përshtachme për mimarën gjithë familjen, sepse ju duke unisen me siguri ka punu vetëm se prindi dhe kushtet nuk i kanë plëcu e ndoshtat gjitha. Po, ju edhe në më mirë edhe vetë, sepse fillimisht të gjithë kanë dalja jashtë vendit për me siguru një të armë më të mirë dhe për të këthy në vend vetë. Mirë, po ndërko gjonat ndryshun dhe... Po, ju keni jetu edhe në moshën 10 vjeqare atje. Dhe të keni fillu edhe në klasën e parë atje? Po, mësimet i kam viju edhe në klasën e 4 atje. Keni mësu Shqip atëherë në atë kohë? Po, kemi mësu Shqipë, po kemi pasë edhe si gjuhë tjetër, kemi pasë edhe gjuhën serbe. Realisht kanë qenë shumë kushtet fështira, jo vetëm për mu, po për gjithë generatën time, sepse gjithmonë
ka qenë tentativa mos në lenë të arsimohem, mos në lenë të zhvillohem. Aty filluan gjitha konfliktet, me thonë drejtë, kështu. Shtypja ishte ekstreme, shumë më bëzonë. Një pytje, Erzen, fshati Zhegër. Unë e fshatin Zhegër e njofë edhe nga Agim Ramadani, po kom edhe disa shokë cilët e di janë nga fshati Zhegër, me gjithë unë nuk kam qenë në kur. Si ka qenë në atëre përqindja, shemëll shqiptar dhe komësi tjera? Në atë ko ishte, ma mërë mendje të shumë, nuk muj me dhonë edhe shifrat sakta, po besoj se ishte dikun 70% ose 60% ishte në shqiptar, kurse tjerët ishte në sërë. Dhe tani për tani nuk ka asni... E kryetari komunës që ka tjene në tëre? Shqiptarë po... Sigurisht ka qenë sërë, por nuk e ditë anë, nuk mund të përgjigjim, po... Besoj se sërë është do është tjetë. Vetëm se të pyta spontan. Jo, apsë. Në regu. Kështë një përshindje sërbë dhe realisht ata dëshmuan vetën edhe në luftën qëka e patu në luftën dhe fundit dhe krimet fillimore dhe mustem kryesore filluan nga bashkëvendosit aty qëka ishin në sërbë. Ata filluan të masakrojnë bashkë me ushtrinë. Sërbe. Do të gjitha organizimit i kanë zhvillu në ata? Po, gjithë shka u bo me dionin e tyna, po dhe me bashkëpunimin e tyna. Dhe u vezën gjitha shpijat, kishte masakra, kishte vrasje, dhe ishin familje caktume të cilët ata e kishin atë ndefin dhe mundoshin gjithmonë t'ju, s'po thonë t'ju hakmirën, po realisht vetëm t'i t'i zhduken, se... Ishin një notë dhe aty në familjës, se që ishin edhe familja jo në realisht. Po, për shikues të Radio Televizioni Syri Blu, fshati Zhegër, sa banor ka pas para luftës dhe sa ka tash erzen për afërsisht? Fshati Zhegër nuk mund të them sa banor kështë, po një gjë tjetër mund të them se fshati Zhegër dhe rrethina Zhegrës dhe Karadoku, Malësia Karadokut, ka qenë me njerëz me të vërtet shumë ngritur. Zhegra ka disa figura shumë të mdhaje, dhe më thonë edhe Zhegra dhe rrethi Zhegrës, si që është edhe kreshniku i malëv të Karadokut, Idris Seferi, Agim Ramadani të cënë e përmendit dhe maherit, Shaban dhe Sami Ukshimi, Gjerdan Shaqiri natyrisht e cili puna bënë krenar të gjithë shqiptarve, jo vetëm neve të Zhegrës, po të gjithë shqiptarve. Si gjithë sportisat edhe si ju personalisht. Faleminderit. Do thot fshati Zhegër është goxha i madhë? Po, besoj se janë dikun 1300 shtëpi. Është fshat vërtet i madhë. Erzeni, ju në Zvicër keni ardhë në vitin 93. Po. Dhe keni fillu e shkollimet këto. Po. Ishte fështirë fillimi për gjuhën dhe gjitha që ishte komplet një jetë, apo temi një kulturë tjetër? Realisht ishte shumë vështirë, sepse ne erdhëm nga një vend tjetër, me një kultur tjetër, me një tradit tjetër, po edhe erdhëm si njerës traumatizum nga gjitha to përjetime që ka i kishim në Kosovë. Dhe pikërisht ajo nga vështirësonte edhe integrimin këtu në shoqërinë zvicërore. Sepse ishin shumë faktor dhe gjitha këto ndikuan. Dhe shqiptarët mund të themë se deri para pak vite nuk e kanë pasë si qëllim, s'po thamë integrohen, po sistemohen në shoqërinë zvicërore.
Kurse tani për tani kam ndryshuar gjonat dhe realisht po korren suksese shqiptarët në gjitha fushat, në gjitha lëmit. Populli jonë shqiptar është një popull shumë i aftë, me talente jashtëzakonshme. Mirë po, deri para pak vite nuk kemi pas mundësi vetëm të tregojmë askund. Dhe tashë tuti besoj se ka ardhur koha e shqiptarëve dhe shqiptarët do të jenë një fuqi jashtëzakonshme, nuk po thamë vetëm në Ballkan, po anë mbanë në botës. Kemi shqiptarë gjithandej, kemi njerëz të cilët po na nderojnë dhe po na bëjnë krenar që jemi shqiptarë. Erzen, na i përshkruaj ato ndjenjat tuat dhe vëllezërve dhe motrave kur erdhët atë ditë këtu në Zvicër. Sepse, si që cekët edhe pak më herët, ju jetonit me gjyshin edhe gjyshin atje poshtë. E këtu ju bashkut papës edhe nanës. Si e nditët vetën, sa ishit atëre e nditët vetën jeni tashtë fuqishëm edhe e kini tanë botën dorë? Realisht, kur mendoj në basë, mund të them se shoqëria zvicërore ka bërë shumë për shqiptarët dhe vazhdon të bëjë mirë, po për neve në atë moment ishte shumë vështirë. Ishin gjëra me të cilët... Mirë, po ishit gëzum kur erdhët? Po, naturisht se po. Ishim gëzum, po ishte edhe një piklim, ishte edhe një malëngjim se undam. Ishte një ndarje. Undam. Një pjesë e madhe familjes mbetja në Kosovë, një pjesë tjetër këtu, dhe naturisht ne ishim të ri dhe ndërko fillu me shoqërit ndryshme, po gurbeti asaj kohë ishte tjetër gurbet. Nuk është sukur kjo i sot shme, sepse teknologjia sot e ka letësu shumë atepër komunikimin edhe je informum dhe i shef gjithë shka që ka pëndohë. Kurse asaj kohë s'kisha asgjën, realisht edhe në telefon ishin mundësit vështira komunikimit shumë. Atëhere, ju fillut këtu tjetonin në Bern, apo? Një pëshat këtu afur Benit është Kirkberg, dhe prindim është qysh që 35 vite jetonin. Nga fillimi. Edhe ju do të fillut ati me shkollimet dhe gjitha vazhduat edhe karjerën matutje. Ne do t'i këthemi më basandje edhe të karjera, si keni fillu dhe ku keni fillu e. Mirë për do thot me shkollimet, ato i keni përfundu e, keni të kryme? Po. Shkollimet i bërëm këtu pasaj në Zvicër. Pasaj, kjo puna e sportit ishte më shumë edhe tentativ kështu të integrimit në shoqërinë zvicërore që të mirëm me aktivitete sportive për të ofru më shumë në shoqërinë zvicërore dhe për të lidhë miqësi më të afërt. E pikrisht, çka ju shtyri në boks? Cilit ishin ato ndjenja? Kishin ndoshta ndonjë i cili keni pasën idol, apo ju lindën ato idet rastisht të kjo? Realisht, sporti, unë kur erë dhe në Zvicër fillova me sportin e futbol, dhe më thamë fillova juaj futbol, njëtë, po nuk ishte... Si Gjerdan Shakiri, ja? Po, dhe vëzër e tjerë dhe unë të tretë ishim aktiv, dhe më thamë, si futbol, mirë po realisht unë nuk më përqeju. Nuk qkoj ke apo? Jo, s'kisha prirë në drejtim dhe pastaj fillova me karate. I kam desh gjithmon këto sportet luftarake. Qysh i vogël si fmi, kembo lojat ndryshme, po dhe... Po, kanë dikuen ndoshta që të tërheq edhe shkaku i luftës atje të këne duke u përgadit për luft? Naturisht... Ka të një shkat për një lidhje me... Vetë shumë herë nuk kam mendu, po... Kjo ndikon shumë. Gjitho popës që ka është ishtypur,
nga të lindin njerëz më të fortit shpirtëneshur moralisht, të cilët luftojnë. Një njeri që ka e kohë dhe jetën shumë mirë, nuk besoj se e ka për qëllim të... Po, nuk e ka qëllim luftën, kurse ne ishëm njerëz shtypur, ishëm një popull i përvujtur. Me gjitha. Me gjitha, po. Po, cili ishte, do të thotë, kur ka qenë ai ushtrimi i parë në boks të këti? Unë filloj... Dhe të ka tërheqë dikush, të ka thirën në ushtrim apo... Jo, ishte kështu, unë fillova realisht me karate. Pastaj aty ku i bëj shumë ushtrimet e karates, ishte mundësia më vodhe kickboks. Dhe nga të shëmbull, nuk muja të shkëputën do të nga këto sportet luftarake. Në të ku ishte pastaj edhe Luan Krasniqi, cili nga bënd të krenar neve, në si shqiptar, e kishim atë ku sportistin e vetëm, Luan Krasniqin, dhe sytë e gjithë shqiptarve ishin përshëndru nga e, dhe për mua dhe sot është një njeri shumë i respektuar, një njeri me merit shumë të madhe, dhe ndërko pastaj ishte edhe Nuri Seferi, cili nga bënd të dhe i krenar shumë, dhe osa që më dha mundësia, pasta ju bashkan gjitha dhe në klubit ti dhe qyshat herë, deri tani jam në atë klub dhe do të vazhdoj naturisht për sa do të që të zgjatë karriera ime, do të jem bashkëpunim e ta dhe do të jem prezent dhe në klubin e ti. Pikrish, do të ushtrimet e para edhe hapët e para në boks e i ki marën të Nuri Seferi, Nuri Seferi, cilin e përshëndesim edhe ato shumë. Për zemërsisht dhe natyrisht e falenderoj edhe Nuriun, edhe Seferin, edhe Agronin, edhe gjithë Arnold Gjergjin, gjithë ata që me ndihmuan shumë, po kisha me dallu Nuri Seferin, i cili me vërtet ka kontribu shumë dhe me ka ndihmu shumë që sot jam këtu ku jam. Erzen, kur ka qenë ndeshja e parë i karrierës tënde? Unë jam që 4 vite e gjys, nëse s'ka boj, jam ligën profesionale dhe ndeshja parë ishte kundër një bokserin nga Hungaria i cili quhej Attila Tot. E më një keq? E më një keq. Edhe vërtet ishte një bokseri mirë, po deshte zote dhe fitova ndeshje. Si ishin ndjenjët e tua ndeshjen e parë? Realisht nuk e kisha problem as pak, isha shumë i relaksum. Ndeshjen që ka kam pas emocione ishte ndeshja kunder, ose që ka kam pas mas shumë të emocione, se emocione ki thujesë në gjdo ndeshje, po ndeshja në të cilën kisha mas shumë të emocione ishte ndeshja kunder një bokseri sërb, ndër të cilit kam boksu vitin e kaluar në tetor. Ajo ishte ndeshja ma e vështira për mu. Ishte... Nuk kam fjallë të përshkru, ishte... Po pse ishte ma e vështira? Ishte kundështari ma i mira, po ma i papërshtatë shumë? Jo, në besoj sigur të ishte qenë e kundështar me një... nacionalitet tjetër, e kisha pas shumë alet dhe zbesaj se kishte zgjatë ndeshën birunde, mirë po ishte një presion shumë i madhë, sepse ne edhimi të kalumë në tonë me sërbet dhe normal që ishte presioni, po ndodhë dishka. Mundet me ndodhë gjithka, në atë moment që futesh në rinë, mundësit janë që të ndodhë gjithka dhe po e dishe vetën se jem e mirë? Po e di, besoja se jem e mirë dhe realisht isha me mirë, po ishte presioni që një gabim mundet me qenë fatal dhe nuk e di si kësha mujt me jetu me atë turpë. Nuk do të zëjta në ndërë. Do të është një gjenje pa përshkrymë, do të këto mendime i ki paramenduën edhe parandeshjes? Këto mëndime e kisha parandeshës dhe
realisht nuk doja, t'i zhgënjej dhe t'i turpëroj shqiptarët me një disfat kundër një armiku shekullor tonë. Edhe pse kjo është sport, po prapë se prapë aty janë, aty bëhet fjalë për dy shtetet të cilët mbahen mes vete dhe pastaj është apo përfiton ti si shqiptar apo humbë. Do të nuk bëhet më fjalë atë për dy persona. Jo, absolut, jo. Ishte shumë më shumë dhe unë këta e kisha parasysh dhe këtë ishte kjo me emocionante dhe me dhani një presion shumë të madh. Sa ndeshje deri tash e keni zhvilluar? Unë gjithsej kam 19 lufta zhvilluar, i kam 19 fitore, 9 prej tyre i kam fituara para kohës, kurse 2 tjere i kam fitu me pik. Do thotë 9 dhe ke fitu me KO, e tjerat me pik? 2 me pik, po. Njëra ishte pikërisht kjo kundër këti... Kundër sërbit me pik? Po, me pik kam fitu. Erseni bokson në kategorinë e cilja sakt është Erseni Junior? Jam, që të seka më përpara, jam në ligën profesionalit, boksit, boksojnë në kategorinë e rëndë. Kategorinë e rëndë ka ndryshime ati? Jo, mbi peshën, 91 kg, është kategoria absolute. Dhe më thonë, mund është me posë 200 kg, nuk ka limit. Ndeshja e radhës të Erzeni, kur do tjetë prapërsisht? Ne jemi në bisedime, ndeshja radhës sigurisht do tjetë në shtator. Jo, do tjetë në shtator, po akuma nuk kemi diçka të kontraktume dhe nuk dhjetë kundështari sak dhe po besa që se shpeti do dhjenë gjitha këto dhe do t'jo informum natërlisht edhe juve. Erzeni, ju para pak muajve kishit edhe ndeshjen e fundit, cilët e zhvillun në Burgdorf. Ishte një kundështar nga Argentina më sa duket. Po. Dhe një kundështar jashtë zakonisht i fort, kishte 30 ndeshje dhe nuk di saj kishte 28 me nuk da unda, po ashtu di qka? Nëse nuk gaboj kishte një rezultat prej 32 lufta, 29 fitur. E di se i kishte 3 humbje, kunder 3 bokserve shumë të njohur, si që është Mateus Masternak, Isak Agberbej, edhe ishte edhe një bokset tjetër, po tani me i kemë. Do të 3 humbje vetëm. I kishte vetëm 3 humbje dhe me të vërtet pomja tina të mashtronte, mirë po ishte një bokser me një provoj shumë mandë dhe mu me ka qurë kjo ndeshe, me ka qurë shumë të para. Ishit gati për një muaj në Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni. Si kaluat atje dhe si u pritëm? Unë realisht në bas ndeshjes qëndruva në Zvicër, por pasta isha në vendlindje. Kam kaluar shumë mirë, jam shpallë dhe nderi i qytetit. Ju edhe Ngjilan, u shpallët qytetarë nderi, qka në fakt ne i kemi edhe do fotografia tëllet këtu i kemi marrë me kryetarin e komunës Gjilanit dhe me vërtet me një numër të madhë qytetarëve atje në Gjilan. Mirë po këtë qmim është shumë i madhë rëzën për tyje, sepse kur logaritet një qmim qytetarë nderi të marrë të kush, është vërtet një qmim me vlera. Natyrisht që është një qmim me vlera shumë në lajat, të cilën e qmoj shumë. Këtë qmim natyrisht që me gëzon mu dhe me bën krenar, mirë po, si që ceket edhe ju, unë e kam gjithë këta, e kam parasysh, sepse Gjilani me të vërtet ka pas njerës të mdhaj, ka njerës të mdhaj, të cilët kanë kontribuar dhe kanë dhonë, një vetëm për Gjilani, po për gjithë Shqiptarët dhe për gjithë Kosovën. Ne ju kemi për cilë edhe për mes rjetëve sociale, jeni mirë prit atje, jashtë zakonisht mirë nga bashkë vendasit. Që ka në thonë një rrëth kësaj? Unë realisht mu me gëzon edhe njëherë për ceke këtë qmim, sepse asë një vot nga partit në ndryshme nuk ishte kunder,
në kuvendin komunal, ku kaloj kjo keqmim. Populli, jashtë asajna, populli e ka... Dhe të të aprovohet kjo? Po, po, është aprovu dhe kishte partit në ndryshme aty në kuvend të cilët të gjithë kanë mirë pritë dhe nuk ishte asni votë kundër dhe asni abstenim. Në thonë, gjitha votat jenë konë për... Mirë po mikëpritja ka qenë një jashtë zakonisht e madhe. Jashtë asojna ka qenë mikëpritja shumë e madhe dhe populli ka pritën shumë mirë dhe natërish që kjo më kërëzu edhe mu shumë. Ju ishit me kryetarin e komunës Gjilanit, zotin Lutfi Aziri, po ishit edhe me gjithë bashkë dhe adhëtarët atje zbashku. Në këtë të bim ishit dikund jashtë dhe kishte një numër të madh njerëzve cilët kishin ardhën për të përshëndetën erësen. Unë shfrytëzoj rastin të përshëndes kryetarin e komunës Zotrin Lutfi Aziri për një punë vërtet mirë që përbonë. Mirë po, sigurisht që nuk është i vetëmi Lutfi Aziri, po është gjithë kuvendi komunal aty që ka vërtet janë të punu mirë për të mirën e Gjilanit dhe janë të korë suksese të mira. Po në Zhegër si ju pritën atjerëzën? Në Zhegra me kam bështet vazhdimisht. Zhegra gjithë mund kudo që luftoj është pa mundër mos të ketë bashkëvendas të mitë në Zhegrës e Gjilanit, po naturisht edhe shqiptarët në gjitha troje, se jo vetëm në Zhegrës, po shqiptarët në gjitha trojeve, të cilët me kanë beshtet dhe vërtet me japin një moral dhe një motiv shtes për të vazhdu dhe për të bëhë krenar dhe për të përfaqësu dhe njësish dhe njërë më të mirën që është të mundur. Po, qëka ju ke premtuën atje bashkëvendasve të tu? Ato me sigurit kanë pyten e rëzhen si jën të ardhmen, qëka dhe të presim nga ti? Realisht... Qëka ju thonë të e zeni atje? Po, realisht unë nuk jam një buri i fjallëve shumë, nuk ja premtime dhe jam shumë i kujdesshëm në ato qëka premtoj, sepse deri sot, për një punë që e kam thonë vetës, ndësh me ba, nuk kam betë mrapa, ha? Jo. Ashtu edhe duhet. E këdish për ato, jam edhe i kujdes shumë, mirë po, duhet në normal, duhet me punu edhe me të utje, dhe mi bo gjithë shqiptarët krenar, ku do që janë, dhe mi përfacu në njërën më të mundur, sepse ne përshofmi edhe vetë të gjithë këta që ka jetojmë jashtë vendit, se sa ka nevoj, ose sa kanë nevoj shqiptarë në përgjësi. Erzen, ju sa qëndronit në Kosovë, i këmi për qëllë ashtu disa ere, këni qenë në për shumë shtëpi mediatike atje. Si ishte, a nuk ju lenin tjetë atje, apo... Normal që unë kam pas dëshirë tja vjapë mundësin gjitha ty në njerëzë që ka dojnë të më takojnë, përndashtësisht është në televizor apo dikun tjetër t'ju apë mundësien të njife më mirë me mu dhe ju kam përgjish pozitivisht gjitha ftesa që i kam marë. Normalisht, ndoshta dhe dikun nuk kam mujtën, por Poha e ka bot vetën dhe rësaj që. Erzen, ju ishit edhe në Shqipëri, ishit edhe në Maqedoni. Sa ishin ata t'informum, apo sa e dini se kush është Erzeni? Realisht me njofin mirë, janë të informuar mirë për mu. Mu me gëzon fakti që me mirë presin dhe me nderojnë shqiptarët ku do që shkoj. Jo vetëm në Gjilan dhe në Zhegër, po ku do që kam qenë, me të vërtet jam di si në shpjen time dhe me kanë nderu shumë. Kisha dosht me vequ një vizit të cilin e bëna në Kumanov, i cila vërtet me la pa fjall nga terori cili u zhvillu në atë vend. Do të tishit edhe në Kumanov ku atër edhe u zhvillu? Realisht ishen në Kumanov sepse
doja të shia nga ofër që ka ndodhë në vend. Dhe nuk ishte njerës të informumë, po... Ishte lagja e trimave, po? Ishte lagja e trimave dhe pak para se të arri aty, u kuptu se përshkoj aty dhe ata njerëzit aty u organizun dhe me pritin aty. Dhe... Do të njëfrinë se kush është Erzene Rustemi edhe në Kumanov? Po tani këto rjetet sociale dhe natyrisht edhe televizionet përbojnë vetën, kështu që po të njofin njerës. Mirë, po do të punën e kipo ti për me të njoftën, apo? Nuk e di, përdesoj se po së di. Erzene, ju tani jeni këthyje nga Kosova dhe jeni prapë në Zvicër. Po. Tash në Zvicër është kohë e pushimeve. Dhe të shkonim prapë pushime? Apo keni planet tjera? Për momentin jam në stërvitje. Nuk e di, ndoshta mundet me ndodhën që shkoj për pak dit, mirë po do të ti shofë mësit përshka kë stërvitje, mundet me ndodhën që shkoj për pak dit, mirë po plan nuk e kam. Sa jeni të mbështetun këtu nga komunitetit zvistran dhe në cilin klub vazhdoni të imbani ushtrimet? Realisht në beshtetje nuk, si të them, nuk kam konë imbarur asë njëherë për në beshtetje asë financiare, asë gjë. Mirë po, kem posë fatin të jemi me një rrëth mirë. Dhe e kemi mundësit për të stërvit mirë, e kemi një staf shumë profesional. Kush është ai staf, Erzen? Është mirë ti përmendim ti din pa. Stafi im përmbëhet me boksera që i përmenda me herët, që janë Nuri Seferi, Sefer Seferi, Agron Gjila, Arnold Gjergjaj, Sazan Mehmedi, pasta janë trenjerët. Unë krahas boks klubit Burgdorf stërvitëm edhe në klubin Vitalis të Gjermanis, cilë është një klub shumë i njohur. Ata përkujdesen për mu dhe i bojnë planet e mija për ushqim, stërvitjet fizike edhe fizioterapike. Stërvitjet, thuja se unë stërvitim regullisht, përveç se në basë ndeshës e kom zakon të pushoj për një javë, dhe një javë pas filloj regullisht stërvitim. Mirë po, kur dihen, dhe më thonë, stërvitjet fizike, bëhen minihet në basë ndeshës, një javë në basë ndeshës, fillon një rju në ato stërvitjet, me regjimin e ushqimit, me trajtimet fizioterapike. Gjitha këto fillojnë, dhe më thonë, me njerë bandeshës, kurse këto stërvitjet taktike, teknike taktike, këto bëhen si pas këndështarit. Pasaj, ti e shef, ko e ki këndështar, sa po të kuptosh ko e ki këndështar, pasaj pregaditesh enkas për atë këndështar. Qofta i gjatë apo i vogë. Pa. Dhe e bën atë strategjinë tonë në të cilën do të futesh në luftë dhe... Do të të atojnë pregaditje taktike apo teknike të tojmë? Po, finale kështu. Po, finale, pa. Do të të... Për atë ndeshë. Për, pa. Si bokser, ne për një kohë e vdicë dhe Muhammed Aliu. Po. Që ka në thuni rrëth vdekjes e Muhammedit? Sa e keni ndije vetën, apo dhemje që e keni ndije? Realisht kam ndije shumë dhemje për atë njeri, ishte më shumë si një bokser. Njeri u nuk mjafton tjetë një profesionalist i mirë në fushën e ti në profesionit. Njeri u do tjetë një njeri me karakter, me dignitet, dhe pikërisht këto e kishte të gjitha Muhammed Aliu dhe gjitha këto zbashku me talentin e tina të boksit e bëjnë ato të pazavendësueshëm.
do të thonë nuk mjafton njeriu tjetë i mirë vetëm lamin e tina, do të thonë vetëm profesionin e tina. Kur s'ko identitet, kur s'ko... Apo vetëm se për vetë e tojmë. Po. Jënë disa faktore të cilët duhen të jenë përputhje njëra me tjetërën. Edhe sportin era se e bën, nuk e bën vetëm se për veti, po e bën që zbashku të ndjeni atë gëzimin. Jo, sporti realisht është një gjunë vete, e realisht thu diçka me atë se çka bën. I krisht, do të të shprej. E shprej atë... E thurë, po, do të shkrimtari e shprej për mes romanit, apo aji tjetëri, do të të bokseri e shprej për mes, do të të dhe është gjuha e sportit cilin vete zhvillon. Realisht, bokse pak ka pas një emën jo shumë mirë, për arsye se njerës të e shofin vetëm si dhunë, nuk e shofin atë artin të cili qëndronë bas gjitha se e dhunë. Njetë njeri u në batët gjithmonë, në gjithdo profesion ka matje, cili është maj mirë. Dhe në boks është kjo matje, cili është maj mirë. Sa janë sportistët përkrahun nga vetë shtetja atje, apo themin, mos themin nga qeveria, sepse qeveria nuk i krynë djetha, po dhe të ati i krynë shtetit djetha. Varsisht nga komuna ku... Gjëja me letë që ka njeri mund të bëj është të ankohet. Dhe gjithë mund të ankohet, kjës është mirë, kjës është mirë, kjës është mirë. Mirë po, ne duhet të kemë një gjë parasysh. A kanë ku ankohen? Kanë ku ankohen, fatmirësisht kanë ku ankohen dhe kanë njerës të cilët do t'im bështesin. Shqiptarët duhen vetëm një gjëtë a kemë parasysh që Kosova është një shtetë i cili është në zhvillim e sipër. Nuk kanë shkopa magjik asë një nga ta politikan ose nga ta njerë që ka punur në atë vend të bën një mrekullit tjerë zakonshme dhe të regullojnë. Nuk është puna vetëm e sportistëve. Nuk janë vetëm sportistët e cilët nuk qëndrojnë mirë dhe nuk e kanë përkrahen e duhur. Janë familjet e dëshmorëve, janë invalidet e luftës, janë shumë shtresat njerëzit e cilët... Mendo se do të gjithë janë duke u trajtu njëjtë? Besoj që gjithë kun ka mungesa, mirë po koha do të bëndë vetën dhe gjithë gjithë do të normalizohet dhe do të regulohet. Unë nuk besoj që nuk kanë vullnet ata njerëzit ose nuk kanë dëshirë dhe bëjnë më shumë për sportistët, për familjet e dëshmorëve, për invalidit e luftës, mirë po mundësia dhe dëshira janë dy botat ndryshme. Une besoj thellës që dëshira egziston, të bëjnë shumë e shumë, mirë po mundësia nuk egziston. Edhe une jemi bindu me sigurit të të shofim Kosovën një dit ati ku duhet vërtet jetë ashtu si që edhe na e shofim nga këto, sepse... Ne kemi në basë prismave, shqyqojmë... Jo vetëm Kosovën, po më bëse që gjithë trojët shqiptare dhe të bëhen ashtu si këto panoramat e juve këto që i kemi në basë. Dhe është dhote... Pa dëshim se po. Une me dërtet, une bëse që popullë shqiptare është një popullë jashtë zakonë shumë. I cili ka talentet të ndryshme dhe të gjdo lamije dhe gjdo fushë. E zënë është të shtudi sepse një sportist tjetë edhe aqë si ti do të njoftën rrëth gjanëve tjera. Në përgjësi sportistëve nuk ju intereson edhe shumë qka, mirë po të këti vrehet ke vërtet një gjak që nuk të lënë të largohësh nga shtjipja, themi. Unë... Kam dinë shqiptarë dhe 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 shqiptarë. Ka që mund të themë dhe normalisht që gjithë këto ka ndikim edhe familja ime. Ato e në meritet me sigurimat më tajet. Ska fjallë, sigurisht që po. Nëse një njëri nuk është për vendin e vetë, atëherë gjithë shka është e kotë. E zënë, unë e jemi bindun
Ndëtët si pas ati pak për lejmërimit që tatë në shtator me siguri dhe të keni të ndeshje, shqiptarë dhe të presin me padurim, ndeshjen kur dhe të shofin e zenin prapë në ring, ku dhe jam i bindun sepse dhe të keshe një përkrahje jashtë zakonisht madhe. Po këtu nga komuniteti shqiptar në Zvicër, të flasim, jashtë dhe të të menagjimit që ke apo po shofit boksit, si e i mirë pritun të këta shqiptarët zviceran? Realisht jam e me pritur shumë mirë, sepse mundohem mos të japë arsye askujna, tjetë kundër me dhe mos të me respektuar, dhe më thonë. Erzeni me të erzen? Po, dëshim se po është puna se une cejka dhe me përpara. Njeriu nuk mjafton të jetë një sportist i mirë nëse nuk i karakter, nëse s'ki personalitet, dhe gjitha këto pastaj bëjnë diçka edhe më të madhe edhe më të mirë. Kishit edhe diçka për të shtu se, si më duket me tyje e visioni për zgjatja shumë? Në isha mi përshëndet të gjithë të rishikus të cilet në ndjekën. Shvëtëzaj rastin t'ju falimderej edhe juve këto të cilët përbënë një punë të jashtë zakonshme, sepse vërtet shqiptarët kanë pas të nevoj për një mediatik si qeni ju. Ne përmëndohemi. Vërtet përna ndëroni dhe falimderit shumë. Falimderit shumë edhe prej teje. Atëre une, ne mërë të ekipit të Radio Televizionit Syri Blu, ne mëntimin personal, uroj suksese, shëndet dhe presim fitore gjithë mund të ardhën. Dhe me sigurit dhe të nga kesh afër. Falemnder shumë. Shikues të Radio Televizionit Syri Blu, ishte një besed e këndshme në këtë ditë të djelë pas ditës në Radio Televizionit Syri Blu me bokserin e njoftun dhe të madhen Erzen Rustemi. Deri në emisionin e arshëm, ju përshëndesim dhe miru pafshim.